kjo ujvara e sotirës tu konsiderohet si një spital psikiatrik ku vin njerëzit bëjnë gjeste nga anormalet të papranueshme në shoqërinë. Ja, lajm tu të vësh gjysë kokën në ujë. Kanë nga ta që dalim flasim e vete e një për qak. Pra, prandaj këto loj vendesh të konsiderohen si vende që për njërët anormal, që vin kurohen, janë vende kurative, janë vende ku njërëzit gjenë qetsin e tyre, gjenë reatin e tyre, gjdo kush mund viku të bërtasi, të pëllasi, të të haj, të kni, të pi, të gjitha këto, pra. Prandaj ky vend tu konsiderohet si një nga vendet ku njerëzit gjen paqen me natyrën, ku bëjnë përjashtim kafshët, të cilët janë larguar në momentin që njerëzit kanë filluar ta zbulojnë këtë vend tu, kanë ikur në qytet, kafshët kanë shkuar në qytet dhe njerëzit çdo ditë më shumë vinë duke u shtuar që të frekuentojnë këto pika, këto vende që nuk e di pse mund vi një person këtu në një varë, ja? Këtu është ishtë rrjedh një ujë nga një marë, dhe do bje këtu. Shfar ka të lezeshme, shfar ka të hejse, interesante këtë vend, vetëm se vetëm shërben pra për njerës të tjilë, pra, që njerëzit gjenë atë lirinë e tyre që u mungon në vendet ku jetojnë në përditshmërinë e tyre monotone, të mërzitshme, stresante dhe vinë këtu. Prandaj tash edhe pak më parë që konsiderohet si një vend, një spital, një ambient që merret me psikikën e njeriu, apo jo? Shumë e vërtet pra, shumë e vërtet, na e konfirmoi pra. Kemi këtu njerëz pak më para nesh. Janë njerëz që vinë ja, hajnë këtu, pinë, do nuk kanë. Njerëzit janë larguar nga shtëpitë e tyre, pra, dhe vinë këtu, jetojnë, hajnë, pinë këtu, gjenë qetësinë e tyre. Nuk e di se çka kam thonë se prandaj edhe unë bëj pjesë tek ata njerëz që thash pak më parë, por derisa kam marrë këtu, prandaj nuk e di se çka kam thonë. Mirë që e ka bukur, ja vlega, të shtohen sa më shumë të vinë ata njerëz. Ja, këta janë ata njerëz pra që vinë këtu, ja ku keni pra mi. Janë ata njerëz. Ja. Është një botë me vetë që njerëzit nuk e gjenë me jetën e tyre të përditshme kur jetojnë në komunitet. Në komunitet është e vështirë të bëni këto gjëra kështu se të bëjnë njerëzit anormal. Si bëjnë? Anormal.